Në Durrës ka nisur pronotimet për sezonin e ri veror 2024. Kreu i shoqatës së hoteleri turizmit në qytetin bregdetar, Eduard Xhepa, thot ndër të tjera se kjo praktik ndiqet nga të gjitha vendet perëndimore. Pronotimet janë mundësi për të përballuar fluksin, sqaron ai, duke shtuar se ka nisur që vitin e kaluar pushues nga Gjermania, Zvicra, Austria, Anglia. Sezoni i vitit kaluar ka qenë shumë i suksesshëm, ka qenë më i suksesshëm në numër në vitet e fundit, dhe kjo ne na shton përgjegjësinë dhe të gjithë strukturat turistike po shfrytëzojnë mundësinë që kanë për shtimin e kapaciteteve dhe për rritjen e cilësisë shërbimit, për të qenë gjithmonë të gatshëm për të përballuar një fluks turistik sado të jetë numri i turistëve. Po ka një gjë këtu që duhet theksuar, se shumë veta e diskutojnë dhe thonë që a është gjendje dhe është gati Shqipëria përballoj numrin e madh të turistëve që do vi këtë vit. Shqipëria është gati sepse duhet me ditë gjë që të gjithë turistët e huaj dhe vendas vinë me pronotim. Dhe në momentin që ato kanë pronotuar, çdo gjë është gati. Në momentin që nuk ka më vende, nuk pronotojnë dhe nuk kanë pse të vinë. Kështu që fluksi është ai që do vijë, është i pronotuar. Rritja e kapaciteteve kërkon dhe një numër më të lartë punojësish në sektorin e turizmit. Megjithatë, mungesa e fuqisë punëtore duke se do të shoqërohet edhe sezonin e ri turistik. Sipas Xhepës, importi i punonjësve kryesisht nga Filipinet i ka ndihmuar për të minimizuar problematikën. Nga ana tjetër, masat e marra për të përfunduar më herët vitin akademik do të vinë në ndihmë të operatorëve turistik, po aq sa bashkëpunimi me shkollat profesionale. Problemi i fuqisë punëtore kohët e fundit ka qenë sepse duke qenë se është rritë edhe fluksi dhe kërkesa për industrinë e turizmit, normalisht ato shkojnë paralelisht, duke u rritë kapacitetet, duke u rritë dhe kërkesa për fuqi punëtore. Kjo është gjithë duke bashkëpunuar me shkollat profesionale dhe duke marrë dhe punonjës të huaj, të cilët kanë shprehur dëshirën për të punuar në Shqipëri. Ne kemi kërkuar gjithmonë që edhe shkollat profesionale, edhe universitetet të përfundojnë kursin vitin mësimor në qershor, që të kemi mundësi të gjithë studentët dhe nxënësit që kërkojnë të punojnë part-time, të kemi mundësi të shfrytëzojnë sezonin turistik në kapacitet të plotë. Kjo është një gjë e mirë për ne që si vjet, si më thënë është për llogaritur që në qershor të përfundojë të gjithë koha e studimit të shkollave dhe universiteteve. Numri i turistëve vendas dhe të huaj në Durrës ka regjistruar shifra rekord për gjatë dy viteve të fundit, duke bërë që të cilësohet si kryeqyteti i turizmit.